Makina e forcave të ndërhyrjes së shpejtë qëndron ende përballë banesës së David Çosa në Trovicë të Lezhës, pikërisht në vendin ku qelluar me bërshëri automatikore ku mbeti vrarë efektivi Ardian Kodra. Duken qartë plombat në pjesën e përparme të mjetit, por nuk mungojnë edhe shenjat në derën e shtëpisë dhe murit të saj. Ekspertë kriminalistikës dhe hetues të prokurorisë janë rikthyer sërish në vendngjarje këtë mëngjes. Ata po kërkojnë të tjera hetime për të kuptuar mënyrën se si kanë vepruar forcat e policisë gjatë ndërhyrjes dhe dinamikën e plot të ngjarjes. Sapo mjeti ku ulëtonin forcat e ndërhyrjes së shpejt kanë dëluar në hyrje të rrugës së shtëpisë tek banesa David Çosait, ky i fundit hapi zjarrin e tyre. Një plumb i vetëm blin shpuese ka përshkuar efektivin Kodra në Kraharor, duke shkaktuar edhe vdekjen. Pas këtij momenti do të kishte vazhdimisht këmbim zjarri, ndërsa policia do të përdorte gazin lartësjellës dhe bomba tymuese për të detyruar David Çosait që të dilte, e duke bërë në këtë mënyrë edhe arrestimin e tij. Ndërsa shkembej zjarr mes policisë dhe David Çosait, banorët e zonës kanë përjetuar momente frike. Policia Lezhës ka bërë të ditur se David Çosait nuk ka pranuar të flasë asnjë fjalë para hetuesve, të cilët kanë tentuar që të marrin në pyetje në lidhje me ngjarjen. Ai ndodhet në gjendje të rënduar psikologjike ndërsa pritet që të trajtohet nga mjekët për të analizuar gjendjen e tij psiqike. Në Trovicë nuk ka asnjë familjar apo të afërm të Çosait për të folur rreth ngjarjes, ndërsa mësohet se familja e tij jeton në emigrim.